Njoftimi i policisë bën të ditur se policia ka konfiskuar 3 pistoleta në lokacione të ndryshme në rajonin e Prizrenit. Njoftimi vije se në rrugën Hoxhtasini në Prizren pas informatës se një person posedon një armë zjarri, kanë dalë në vendin e ngjarjes me çast, kanë gjetur dhe konfiskuar një pistolet të tipit e Coltuna, të cilën dyshuari kishte hedhur në tokë. I dyshuari është arrestuar dhe pas një pune intensive është gjetur dhe konfiskuar edhe një pistolet tjetër e tipit Ecol Magnum, e cila pashtu i përkiste të dyshuarit të lartë përmendur njofton policia. Me vendim të prokurorit, i dyshuari pas intervistimit është dërguar në mbajtje të paraburgimit. Ndërkaq në fshatin Kurish është gjetur dhe konfiskuar po kështu një pistolet. Me vendim të prokurorit, rasti po trajtohet me procedurë të rregullt. Ndërkaq edhe rasti treti konfiskimit të armës ka ndodhur në fshatin Reçant komunës së Thrandës, ku gjatë kontrollit tek një i dyshuar është gjetur dhe konfiskuar një pistolet dhe me vendim të prokurorit rasti vazhdon po kështu me procedurë të rregullt.